Mungesa e burimeve njerëzore vijon të mbetet një problem në sektorin e turizmit. Për administratorët e njësive të shërbimit, nga viti në vit, situata po vështirësohet edhe pse paga tashmë sipas tyre janë të larta, mungon promovimi i nevojshëm dhe mungesa e informacionit bën që ky sektor të mos jetë ai i preferuari nga të rinjt. Në mentalitet është si një punë e rëndomt në fakt, por në të vërtetë kushtet ku punohet në turizëm janë, do të thonë punon në hotel, nuk je në minier, që të quhet punë e rëndomt. Kushtet janë shumë të mira, pa dyshim dhe paga, vlerësimi ekonomik është i mirë, përballje parë është me zyrën e punës dhe me shkollën tregtare. Zyrën e punës, persona, ka shumë, në më thonë që persona që janë të regjistruar të papunë dhe thirrje parubet atyre. Sektori turizmit është një nga sektorët që e ka kaluar atë nivelin e pagës minimale dhe është shumë më lartë. Të gjithë punonjësit që ne kemi aktualisht në për subjektet tona janë të kënaqur dhe rrogat e tyre nuk janë më 30 apo 40 mijë lekë, po si pas kualifikimit të tyre shkojnë shumë herë më lartë. Por është krijuar ai trendi shumë të rinjve që e pëlqejnë këtë sektor, por kanë edhe atë pëlqimin që duan të ikin diku jashtë territorit të Shqipërisë. Të rinjtë të cilët punojnë si kamarier apo banakier pranojnë se nga moshatarët shpesh ka paragjykime për këtë profesion. Nëse e student, të ardhurat janë të mjaftueshme, por për të mbajtur një familje, ato nuk dalin. Si e, si të quajnë? Mateo Zykoj. Mateo, sa vjeç je? 19 vjeç. Sa ka okej që punon të marrë? Kam afërsisht një vit. Si të duket kjo? Më duket punë shumë e mirë, edhe nga të gjitha aspektet, nga pjesa që fiton aftësi të reja, edhe për pjesën monetare. Ka shumë shokë që punojnë në këtë profesion, ka edhe që nuk punojnë, sepse mendojnë se është një punë jo shumë e mirë ose si tip e rëndom. Qyteti ka qenë gjithmonë në zhvillim e sipër, rroga ka qenë dhe ulta, por mendoj që standardi i jetesës edhe rrogat edhe shërbimi në turizëm ka filluar të ndryshojë. Pjesë e tyre e konceptoj sepse e konceptoj si një punë që nuk ka të ardhme. Nuk ka të ardhme, shikojnë thjesht si një punë momentale të plotësojnë ato nevojat e tyre dhe pastaj të shkëputen. Po se kanë mjaftueshëm të ardhmen apo që pa punë fare nuk rrihet. Për momentin që jam 19 vjeç, shpenzimet e mia janë vetëm shkolla. Për momentin janë shumë të mjaftueshme, jo të mjaftueshme. Në zyrën e punësimit në Vlorë ka shkuar në 2332 numri i punëkërkuesve të papunë, nga të cilët 652 janë të moshës 16 deri në 29 vjeç, të cilët janë më shumë të orientuar drejt njësive të tregtimit si supermarkete apo fasoneri, vende pune që nuk kërkojnë shumë kualifikim. Sektori i turizmit vijon të mbetet sezonal sa i përket punësimeve, ndërsa mos zbatimi i kodit të punës, oraret e tej zgjatura dhe pagesa e ulët janë disa nga shkaqet që mbajnë të rinjt larg këtij sektori. Vlora ka nisur këtë vit më herët përgatitjet për sezonin turistik për të shmangur kështu kolapsin në shërbime, i cili u evidentua gjerësisht sezonin e shkuar.